Së pari, më vjen mirë që autoritetet çeke e kanë marrë seriozisht, jo se se kanë marrë më përpara, po për herë të parë, në sa di unë se ndoshta jam i gabuar, vjen një delegacion çek dhe interesohet për tre shtetasit e tij të humbur në vitin 2001. Unë sa herë dëgjoj këtë ngjarje e kam përjetuar dha atë herë dhe e përjetoj, po, kam qenë drejtor policie. Më qenë drejtor policie, po unë kam shkuar 2 vjet pasi janë zhdukur, unë kam shku drejtor policie në gusht të vitit 2003. Dhe kjo ngjarje kishte 2 vite që kishte ndodhur, dhe për hiç të vërtetës, si që kam përjetuar atëhere, edhe sot e përjetoj një loj, për faktin që ketë bësh me 3 të ri të moshës 21, 22 dhe 23 vjeq. 2 për tyre ishin vlezër dhe një vajzë, gjë që unë kam përjetuar si një ngjarje shumë të rëndë, të jashtëzakonshme, të tmerrshme, të dhimbshme. Pse ishte kjo një ngjarje kaq e vështirë për tu zbuluar? Në kohën që kishte ndodhur kjo ngjarje, nuk kam qenë unë drejtori policisë, ka qenë dikush tjetër, po për hiç të vërtetës kohët kanë qenë vështira. Çfarë prova, çfarë dosje, çfarë hetime gjete kur erdhe në 2003? Shiko, kur shkova unë nuk kishte filluar absolutisht, nuk kishte shkruar asnjë letër për këtë. Pra thjesht bëshin kërkime. Dhe ajo që më bëri për të marrë me këtë, ishte se në një këqyrje në internet, pash nënën e këtyre fëmijëve që kërkonte ndihmë për gjetjen e tyre. Dhe unë nëpërmjet internetit e kam shkarkuar materialin e kësaj nënës, kam kryer disa veprime me raporte shërbimi, disa verifikime, dhe kam filluar një çështje penale. Pra si për këta tre persona, të dyshuar, pra, se edhe mund të ishin ekzekutuar. Dhe me thënë, penale zyrtarisht, pra, është hapur në 2003-shin, 2003, po, 2 vjetë pasi ka ndodhur ngjarja. Po, dhe këtë e kam filluar unë, në bashkëpunim me prokurorin e rrethit, ka qenë Ulsi Mane, në atë kohë, dhe kemi filluar një çështje penale, pra kemi bërë një dosje. Me njëherë pas hapjes së kësaj çështje, unë kam bërë kërkime, se du të dalet të kërkime që janë këtu të vazhdueshme të pandërprerë. Ku ke kërkuar dhe çfarë ke gjetur? Në të gjithë malsinë, në gjithë thetin, në gjithë zonën e Dukagjinit, policë, të cilët shpesh herë kisha frikë sepse më rrishin me javë atje në përshpella militar, domethënë kemi bërë kërkime pandërprerë dhe nuk kemi arritur të gjejmë në për këto shpellat ku ne dyshonim.